Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim, unë jam Blerina, unë e qëtash sa u ktheva në shpi, kem pak e zënë çadër me burrin mi pika një kafe, mas na i shku me ble pak e harq, edhe shkum deri te Actioni me këqyr një fotroll për djalin për telefon, edhe unë i mora 2-3 sene, edhe thash t'ju kallxoj edhe juve. Kështu që pëlqyn që to, thash të tregoj sa ishin të bukra. I mora dy këto, pakës ma të mdhoja. I mora këto dyja, me qitë diçka këto mrena këqyri. Mas në shka me shka mi mush. Edhe katër i mora të vogla, thash t'i mushi me kryp, sheqer edhe nuk e di shka kam tjetër aty. Edhe ishin të lezetshme, edhe ishin shumë të forta kështu kapake, edhe jo i shlirë, shumë i mirë, shumë më pëlqyen, thash t'i ndroj ato që i kam, edhe të lezetshme këtu mi kap, nëse du. Kështu që qëto kanë katër si i mora. Këto kanë ka sa kushtojshin? Këto kanë ka 1,99, këto pakës ma të mdhoja. E këto ma të vogla 1,72 më doket. Po, 1,72. Kjo 1,99, kjo 1,72. Shto, të lezetshme shumë. Mas në e blem pakës harq. Harq morëm në Aldi. Kosa kemi marrë ma shumë. Kosa 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Na hajmë shumë kosin, kështu që pak kos nuk muj më maj. Edhe djali, edhe burri, sidomos burri çdo ushqim me hajmë me kos. 10, 11, shtu kishte, 12 copa. 11 edhe një, nuk di ku ku ka. Okej, një McDonald's. I marrim këto. Kastravec. Pas ka marrë burri kastravec tjetër. Dy paketa speca. Salat. E marrë gjithmonë këto, se është shumë e mirë. Banane. 3 paketa patligjona. Këto janë shumë të lezetshme. Mint, mince ose mint, shqiptojnë ndryshe. Një qelës për bicikl. Një ananas. Këto dy bastona. Dy bastona të vogël i morra, këto dyja. Një tomel. Këto një margarine morra. Laks, se sot du me bo laks për të rek. Salmon. Kikirika. Një paket oriz. Edhe limona. Ndoket qëto. Mas në i shkum edhe në Rola, edhe është një mobileri e madhe që ka gjithçka, edhe i morëm këto dyja i pash, më doken të lezetshme, për një për bojë tullinit, këto për ufull, edhe qështu. Kjo kushtoj 4 euro një, edhe kjo 4 një. E që tash për ndrona, edhe pjanici mi bo dreken, se edhe pak vje djali prej shkollës, edhe direkt lyp buk. Kështu që shihemi ma vonë. Bye bye! Mu që tash sa merë një paket shumë e bukur. Edhe thash ta ndaj edhe me juve, ta këqyrim, sa e lo nuk e kum qelë, sa merë, si ka 10 minuta, edhe ta këqyrim bashkë, është e mirë, aja ka vlejt, ajo, tregomni edhe ju nëse keni përvojë me këto. Është kjo fshisa Dyson. Qëto duket, e kom marrë kit V15, do këtë është tipi ma i ri, se i këti modelit, edhe unë e këto kom marrë ma shumë për atje në shpi në Kosovë, se atje kom shpinë ma të madhe edhe sigurisht që më vynë ma shumë. Ma praktike kjo pa kabel ose Ku ma nu që është ma e mirë, ma edhe pse jo thash, ta marrë se që sa kum dash mi marrë. Unë e kum dasht edhe për këtu. Po këtu e kam një të mirë, kum pas ble kam firmes Miele edhe është me kabëll, po nuk kam këtu shumë van edhe që ata se kum marrë, mas nej, masi vendosa për mi ble për atje në shtëpi, e morra këto edhe ta hapim bashkë, ta këqyrim qysh pedoket. E kemi porositen Otto aty edhe që dje, jo, para 2 dite edhe sot erdh. Për 2 ditë e kanë pru. Qatë shpejt. Sa bukur pedoket. Qëre. Dhe se më ka ra nejsa. Shumë e mirë. Unë i kam edhe dy Dysona tjerë, jo fshisa, e kam fenin, atë kompletin e fenit që është me dredha, mi drejtu. Plus e kam edhe atë mashën tjetër që është ekstra veç mi drejtu, po është edhe jam shumë e knaqne me Dyson, e di që jam pak e shtrajta, po i kanë shumë të mira. Edhe i kanë shumë kvalitet, unë me ato dyjat jam shumë shumë e knaqne, sidomos flok, kur ma mirë nuk i kum pas. Për pare i kum drejtu me mashë edhe mi ka djeg mashë, mi pa djeg krejt, kështu që. Ta-da! Kam dhimet edhe një qelë keq. Ky bishti. Kështu. Këto janë dy modelet. Kjo e vogla dhe kjo gata, ma hollë. Shumë qelë ka. Është kjo, do të mi këqyr kjo për shka është ma shumë. Edhe kjo tjetra e gata për skeje. Okej. Këto dyja. Do mi provu edhe apo nën, është në rregull, mos ka diçka. Këtu është kjo pjesa tjetër e fshisës. Ups. Kjo është kjo e madhja, besoj që kjo është normalja që fshin krejt ambientin e shtëpisë. Edhe kjo tjetra, kjo tjetra carbon fiber fluffy optic. Nuk e di kjo taman për shka, kjo tjetra për shka është, po e lexoj edhe e këqyri, nëse edhe ju dini diçka tregomni për cilat pjesë shtëpisë përdoret, a për nashta për pllaka ose për parket, ku me ditë. Për tepis besoj, po. Nejse, këqyrim, e lexoja. Pas ka dhe diçka tjetër. Ah, kjo ku ka kablla e vet, shtikeri. Edhe këtu pi lexoj ka Dyson. Është shtu marrë. Këto besoj që janë mi vjerën muri. Edhe du të më këqyra atje kur të shkoj mi a boj van, ku milion. Këto janë pilot kështu. Pjesa kryesore është kjo. Ku që kjo rrena, vëde. English, Deutsch, tamam Deutsch. Yes, Deutsch, ku shkojmë me Deutsch? Funksionon. Ku hiq s'di mi përdor. Qatë shpejt. Po vës ka shpejta. Hajde, provojmë qëto ta provojmë. Ta provojmë qysh është. Sa shpejt po preket kjo. Të kish pas bile më majt. Se unë qyr hiq a ka. Tjerat. Provoj qëta, normale. Qëta. Nuk e qysh rritet kjo. Ups, kjo e krejt. A nuk rritet. Ashta. E di që është edhe me dritë, po nuk e di kështë që vajzët. Hmm? Ku i ka kjo? Si ka hiq. Mirë po m'doket, tash veç duna m'ja marrë pak dorën dhe me këqyrë qysh funksionon tamam. Nice. Kjo është pra fshisa që e kom zgjedh une. Shumë e bukur, shumë e mirë. Nuk është shumë e ronë për dorë, është shumë e mirë. Perfekt. E gëzofsha. Okej, kaq pra si për këtë fshisë, nëse dini diçka ma shumë rreth kësaj fshisës, tregomni, nëse keni edhe ju. Kjo për shka vynë, se nuk e di. Po e këqyrim edhe në letër e lexojmë. Nashta është për tepi, nuk e di. Okej, kaq, unë që tash du na më shku mi bo drekën shpejt e shpejta, du mi bo pakës mish të bardh me pomfrita dhe një salat edhe kaq për sot. Shkojmë shpejt e shpejt ta bojmë, se tash më vjen djali pi shkollës edhe sigurisht që lyp më hongër. Edhe kaq, Tregomni për këtë fshisën shka po mendoni, a bona mirë që e morra, a jo. Po besoj që ka mu konë shumë shumë e mirë për atje në shpi dhe kam i pas shumë ma kallaj me fshi se jemi mësu këtu në banesë atje ku po shkojmë po doket shumë vend edhe besoj që ka me m'vyt edhe ka me m'nimu shumë kjo fshisa. Kështu që t'ja nisim mi bo buken edhe qëto. Kesh të harru për pak mi tregu edhe dy blerje tjera që i kum bo për veti. Është kjo bluza, është ky jeleki që kum ble në C&A, është shumë i bukur. I ka, është me këto dy pullat këtu edhe rrin pakës i hapën poshtë. Është shumë i bukur, ngjyrën e ka portokall, s'e di a po vrehet mirë në video. E kum marrë me zbritje prej 25-ve në 17,99. Nuk është për shumë kohë të nxehtë, po kur është pakës fllad, mendoj që ja vlen mi marrë. Masnej kum gjetë një fiston shumë shumë të bukur, edhe si e kum pa kum marrë fill, edhe kjo i shkon në zbritje prej 20-ve e 11 e 99. Qështu doket, i shkurt, është shumë i bukur. Provoj shpejt e shpejt edhe t'ju tregoj se ky fistoni është shumë shumë i lezetshëm. Edhe t'ju kallxoj edhe juve. Qe ky fistoni qysh po më rrike, shumë i bukur. Këta për naj mramje kur është pakës fllad. Te durt është vetëm kështu mresh që shihet, është e hollë. Mundesh mi vesh me naj mramje, po shumë i lezetshëm. Kiti kiti. Tash e marr me veti edhe kur të shkojmë pushim edhe nëse është najherë pakës fllad ose diçka e veshi këto edhe perfekt. Qështu doket. Ta veshi edhe këtë bluzën, se edhe kjo është shumë e lezetshme. Qe ky jeleki, qështu doket. Ka pas edhe në të bardhë, po më rrike pakës e madhe ajo, nuk pat numrin tam. Këto e ku marrë S, se M më rrike shumë e madhe këtu. Edhe morra S, S ma tamon. Edhe qështu doket. Shumë cute, me xhinse, mendoj që më rri mirë edhe pse jo. Tregomni në komente a pju pëlqejnë këto dyja, a ja kum fut kot, a jo. Mas dy dite kemi më shku e në Këln, e kemi lonë atje më shku me bo pakës shopping, ma shumë për djalin. Djali i ka lyp disa sene që i ka nevojë tash edhe thamë të shkojmë t'i këqyrim çka ka te ka edhe t'ja blejmë djalit tesha nashta që gjej edhe unë diçka të bukur sigurisht e marr edhe ju tregoj edhe juve. Pomfrita, neve kompira në furrë, po e lasëm botona. Bora, shka hype ti atë? Ha? Ah, kjo tërpia i ka. Edhe Bora dhe mami. Edhe Bora dhe mami. Leoni sa herë, kur e pa që i kum bo pomfrita me mish bardh, u gëzu. Bora, çka po don ti me hongër? Po bukuroshja. Me mujtë këtë ja hanë Leoni. Larë mos harro sallat më hongër. Po. Dje i ka prej flokë, të sa bukur. Mm, bu bukurosh. Ata Lora hatë me hongër qëtash? Po. Tash jena tu e çu Leonin në futboll edhe e lon Leonin aty e na tu me dalë me pi diçka edhe me shëtit. Ha? Outfit check, çka kom vesh sot, këto xhinse, këtë jaknën e rripit, e lëkurës, sa bukur është, edhe këto patika. Vou te levar pra sambar lá no Ilê. Lá tem água de banhar, lá tem água de beber. Seu boiadeiro me deixa passar pra cantar meu samba novo, para saudar Oxalá. Vou te levar pra sambar lá no Ilê. Lá tem água de banhar, lá tem água de benzer. Seu boiadeiro me deixa passar pra cantar meu samba novo, para saudar Oxalá. Quando canto meu samba, vem caboclo e orixá, vem beijada comigo, vem pra roda, vem sambar. AG1, AG1, bó, a comida da Iabá. AG1, AG1, bó, a comida da Iabá. Vou te levar pra sambar lá no Ilê. Lá tem água de banhar, lá tem água de benzer. Seu boiadeiro me deixa passar pra cantar meu samba novo, para saudar Oxalá. Vou te levar pra Kem pakës në Dyrrhen, pim ka një kafe dhe shkum m'ja këqyr djalit disa tesha. Mi lyp keni parë farmerka flare jeans edhe po nuk gjeta. Po nashta më thanë ata që këqyr te Zara besoj që ka, du të më shku në ditën Këln edhe m'ja këqyr se ose ja porositi online, po thash ta këqyja ka sot, po edhe ja morëm disa majica për djalin edhe që tash erdhëm i marrë këto të fusha, po jena ardhë sa minuta herët, jena ardhë 10 minuta herët edhe burri shkoj me këqyr që atë. Që tash u bo pakës ftoft, është ra shi edhe thash për rri qëtu. E këqyj pakës telefon edhe thash për foli me juve. Edhe qështu, përsa na kem edhe me i dugoj atë tjetër, e morëm qëtë majicën, ja morëm e ka lyp një me polo, një të kësaj firmës polo e ka lyp djali, unë ja morëm edhe qëto, e lezeqme, ngjyra kaltër të mirë, e të ge. Mas ne, aty ja morëm do majica shumë bukura për verë, për verës, këto kur roman zëjt, edhe qështu, shumë e lezeqme, për mrapa e kish kështu, edhe kushtojshin shumë lirë, 6,99, pas zbritje ken. Shumë e bukur. Mas ne edhe ja morëm të zezë, që si? Po e zezë, edhe kjo shumë e bukur. Fort. Mu më kanë pëlqy, inshallah edhe ati i pëlqen, s'kena nevoj me ja kthy. U bo shumë i zorshëm në zgjedhje teshave, ka hi shumë vetja në qef. Edhe tash po thot ju nuk dini, ju kështu, ju ashtu edhe qëto, kjo pak ma ndryshe, po qaj model, qështu, edhe kjo gjo është më për mu pas ka kushtu, qështu është për mrapa, do këtë i pëlqen qështu me të shkru me ka pakës, edhe qëto të rria, këto nuk e morëm në New York, se asi si s'ka në New York. E morëm me një dëgoj tjetër, po nuk po më kujtohet emri, që ka Olympia më duket. E që të ka kështu tesha pakës firm, ka lloj lloj të përzine. Edhe qëto të rria, inshallah i pëlqen, ato flare jeans, unë i pash i parë, po kanë baggy flare jeans. E nuk e di a i do ky baggy flare jeans, a vetëm flare jeans. A djali tha janë dy lloje. Flare jeans ta vetëm nuk kemi, po ka baggy flare jeans, i shkon veç një model si gjelbër, dyqysh, si jeshil. E thash, hiq, s'pja marr, thash, ma mirë ku të shkojem. Ka lidh më shku vetë mi këqyrë. Në Zara më ka thonë me më qu edhe mi qu në dit, po kë krejt kohën me shkollë, me futboll, s'pe kemi kohë herë. Edhe qështo, na i dit du të më shku në Këlln, mi këqyrë, shaka të ka. Uff, qështo. Për pare e zgjedhsha unë e tesha, të knaqsha të i ble. Mu më pëlqejshin këtu të kjo faqja Best Secret, ka janë teshat, ki shumë firma aty edhe ki pëlqej ke Guess kur t'ja blesha shumë llojet maicave. Materiali perfekt. Tash s'pi pëlqejnë ato mo. Boss ka pas shumë firma të tjera, po mo nuk pi don, shka pi zgjedhi une, nuk po m'len. Tash qëto New Yorkit, Zaras, qëto pi pëlqejnë. Edhe ta shohim tash. Nejse. Çdo fazë ka edhe fëmijët e kanë kaj fazë kur dojnë vetë. Tash faza këti puberteti, po kërësoj është nash më konë. Qëto njerëz, a jeni të bo gati ju, kush jeton jashtë, a jeni të bo gati për pushim, ku po mendoni mi kalu pushimet këtë verë, ku shkoni ju në për pushime, tregomni najsan. Na të gërbetit ma shumë, ose na ma shumë shkojmë, që na bje me shku në Kosovë, ma shumë shkojmë në deti atje ka Shqipnia. Edhe kryjmë pushimet, anaj një rrugë dy punë. Herën e fundit jena konë në Shëngjin, për para shkojshim ma shumë në Sarand. Herën e fundit e ndrum, shkum qëtu ma afër në Shëngjin. Edhe mirë, na pëlqej, rrishim të rana hedhën, krejt kohën, edhe shumë mirë. Jom konë vjet bashkë në atë vaktin kur rana hedhën ka marrë flok, edhe unë jom konë aty. Jo, u konë momenti që qatë dit në mrrim aty, edhe kish pas pakës tim, shumë tim i shkon, po hajt, nuk ke fort flok, më thonë, të dojl floka. Ke shumë tim, po tham nashta pakës janë djeg këto malet, pemt ose... Edhe e po ama aty të rana hedhun, nuk i po më kujtohet hoteli që ke, direkt e uji, edhe shumë mirë e pash dhomën, dhoma më dok shumë e vogël. Jemi kon edhe një herë tjetër, edhe patëm marrë një hotel tamam në Shëngjin, dhe ai shumë i bukur, u kon shumë i mirë, patëm kalu në atë hotel, dhe patëm shku edhe me familjen e burrit, edhe patëm kalu shumë shumë bukur atë atëherë, tepër. Patëm knaq, hoteli u kon perfekt, me emra asnjë s'o kam kujtohet për momente. Ah, hotel Mici më duket. Edhe hajt tham përshkojmë të hotel Mici janë konë dhomat më të mëdhaja, shumë më të mira, balkoni shumë i madh, edhe u kon perfekt. Shkum te hotel Mici, tham natën flejmë aty, edhe dalim në qendër. Natën po ditën në deti shkojmë aty te Rana Hedhun. 5 minuta me kep. Kur shkum aty, unë e prenontova krejt, burri pritke me djalin, ishe edhe qenin me veti kishim. E prenontova krejt san, edhe thash, thash më fal, thash, e kom edhe qenë të vogël. Se disa hotele, ai hoteli që kem te Rana Hedhun pranoj, vetëm që s'më pëlqej dhoma se ken shumë shumë të vogla. Thash, hajt këtu edhe vi me kerr masnej. Edhe kur tha jo, tha qeni nuk e pranojmë, pse? Thash, është shumë i vogël. Jo, tha s'ka shans, tha se ka njerëz alergjik edhe nuk i pranojmë, tha zvlavit tam, tha nuk ja marr, nuk ja pranoj qenin këtu në hotel. Po, bona zeher. Shka me bo, shka me bo, burri tha, po mirë kem, tha atje, tha s'na la me najt që aty te Rana Hedhun. Hajde, thash, okej, po shkojmë te Rana Hedhun. Tu shku, kishin pas bloku policia ato rrugën. Edhe nuk na lan me hi, na qysh se kina, ja bom ati, e kina do hotelin atje, lena një të kalojmë. Jo, tha se është të marrë flok, tha Shëngjini, shka? Py, krejt, blokum, o blokum sa kerri, se plot në për rrugë burri që. Halo pa dit na që një ma shumë o të marrë flok Shëngjini. Edhe na shkum, u blokum që ashtu më nëzim rrime në qendër Shëngjinit, edhe që ashtu dilshin njerëz aty, hajde banes, hajde banes, hajde banes, apartament, apartament, a doni. Edhe pam një, na dul një shqiptar, hajde, hajde, na ishim të nalën si në rrugë, se shumë kolone madhe, u blokum aty edhe për vjen njoni u afru, tha, a don banes, tha, kam shumë të mirë, i shkon një shqiptar i Kosovës. A shumë e mirë që tha direkt, ish direkt të qendra, del poshtë në qendër, të rruga kur shëtit, të shëtitori atë poshtë. Edhe që tha, kom banesën, është e madhe, është shumë e bukur, e, sa e kom tre, që don kati parë, direkt mo. Burri, njëherë jo, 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 se kina hotelin atje, na lo me ndojshim që kina më shku ovde dhe pak lirohet edhe shkojmë te ai hoteli. Burri, jo, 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 tha se kina më shku te Rana Hedhun, të aty hotelin e kemi do. Tha jo, tha nuk shans, tha nuk i aj më shku, tha pse, tha burri, po ja ka nis me marrë flok, tha shumë atë. Shka me bo, shka me bo. U parkirum me një onë aty, se nuk hec që në blokum. Shkoj burri, tha hajt, pe vi, tha pikqyri banesën. Okej, shkoj. Që tha se e kom edhe një qenë me veti, tha po, pa problem, tha merr edhe qenin, guxon. Edhe shkoj burri mi pa, tepër mirë banesa, perfekt. Dy dhoma gjumit, dhoma pritjes me kuzhinë, edhe pse kuzhinën nuk e kemi përdor. Banjo, normale. Ka pas maqinë tesha, ka pas maqinë me la teshat, ka pas çdo san, me dy dhoma gjumit. Perfekt. Edhe mund është mi lonë qenin, plus kish pas klim, se më vyke edhe klim, se gjatë ditës unë na e qitshim qenin para dite me orinu, edhe pse unë ja merrsha WC-në e vetë, ja lejsha atë. Edhe mas nejna, erdh burri, tha shumë e mirë Blerin, tha hajde të shkojmë, hajde këqyre, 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 jo, më thosh, thosha veç atje për do. Aj, thash për vi pi këqyre, masi tha s'pas ka shans sot me shku aty, tha përrim, tha këtu sonte nesë shkojmë atje. Hajde dhe unë për shkoj pi këqyre, kur pi shoh, mirë, nuk mu do keq. Edhe pse na jastyka gjithmonë i marrim tont, ai kish pas çarshafat e lanë, po unë si jam shku i kum shti, i kum la dhe i herë, se qashtu më bëhet vezvese kur shkoj të dikun që Edhe tamam për dark janë tërë ato, çarshafat e shaka pas, edhe him atë, perfekt, që atë shëtitorja te deti mi kon, afër detit mo. Banesa perfekt, edhe për qenin shumë u ka përshtat, sa që kemi mënua apet me shku që atë. Gjatë natës e, vishim, dilshim aty edhe dilshim u shëtitshim, hajshim, sigurisht darkën edhe drekën e hajshim aty në qendër. Edhe na bike shumë ma mirë. Shkojshim para dite në deti, u qojshim, hajshim mëngjes aty poshtë në për ku kish aty restorane, edhe mas ne vishim në banesë direkt, që të ofër, i mbledhshim senet që kishim, pishkirat, do pije i merrshim me veti, shkojshim të rana hedhun. Nesit u liru. Mas ne, vishim gjatë drekës në shpi, u lojshim edhe dilshim më hongër dark ose diçka. Pushojshim një gim, mas ne dilshim dark apet aty, edhe perfekt u konë. Sa që kemi manullët si vjet me shku aty edhe është shumë afër se deri në Saran një ma aty uji u konë perfekt. Dhe atje e kemi pas vendin ku shkojshim shumë të mirë. Po larg, edhe me qenin pak problem se s'po kam ku milionun e gjithë e marrë me veti. Edhe tash ma problem, gjithkun s'po ta pranojmë. Kështu që nëse besoj që ai kur ta ka të lirë, numrin ja kemi ati personit edhe kur ta ka të lirë, shpresoj që ka halot veten edhe më shku apet. Kaq. Qështo. Nashta fola pak si shumë, veç s'di shka ra muhabeti. Tregom një dhe jo një ma, ku i kaloni pushimet. Ka shkoni, tek shkoni, sa rrini. Na të kina me najt si vjet, në 5-6 javë kina me najt. Burri e ka marrë krejt pushim, krejt sezonin pushim të shkollës. Edhe, yes, tash masi që kemi shpinë atë, krejt pushimin e marrim për atje. Pak shkojme në deti, në Shqipni edhe masnej, shtu, gjatë ditës shkojmë. Jemi konë aty te, edhe te lumi Shala, edhe aty jemi knaq. Jemi konë disa vena aty afër. Prit, prit, u bo 7. Leo se kanë kry. Stash janë tu e kry edhe vijën kismet. Kështu që une pju përshëndes qëtu, shihemi në videon tjetër, ju falenderoj shumë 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 nëse më keni pa deri në fund. Mos harroni bëni ka një subscribe se nuk ju kushton kurgjo edhe gëzona shumë nëse bëni shpërndajeni kanalin tam sa ma shumë, të shoqet, të miket, të kudo ku keni qef ju. Kështu që une finali këto këtë video edhe ju përshëndes shumë. To pak veta që jeni të më përcjell, ju falenderoj shumë, sidomos njonën që më shkruan çdo herë mesazh shumë të bukur, nuk pe jap emër, po është një zonjë, besoj, që më shkruan çdo herë edhe falenderoj shumë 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 se i ka komente shumë të mira, shumë të bukura dhe më motivon shumë herë kur të shkruan. Edhe gjithashtu gjithë familjarët. Kalofshit bukur, ju dua shumë. Bye.